Tas pyetje në ekran, kemi disa skrom tani. Një nuk e di, nuk e zë luaj ledio. Jepi ledio, kërgjizata e rathin në atë. Dhe me zotin Tule. Jepi. Shqiptarët nuk janë më të ardhurit e letëskosur. Po janë përfajsusit e një vëndi krenat. Po shtrimin e fshesave të zeza të fund. Ullin nga shtit. Për t'ju deportuar në Shqipëri, si në një film të ri, një kohë shumë të vjetër, të shpi... nga shtëpitë të tyre në veriun në Greqisë, shumë dëri... emrat që ju kishte vënë nëna dhe baba, për të marë dokumentat e punës. Ja ku... ku dorëzuat kur dhe triumfuat! Kujdesit reciprok për bashkombasit, tona marrëdhënieve reciproke të miqësisë dhe të fqisjes mirë. Po traktat të ri miqësie që janë bashkë në NATO, në NATO prej 15 vjetësh të mos jetë shfuqizuar lufte të 84 vite më parë. Në pa mundësi që të atakoj. Dëshiroj që dhe në i dashur Kiriakos, në vitin 1886 në Greqisht vjeshtën e ti dëshira e vërtetë e shqiptarëve. Duam Slav dhe Grek të jetojmë në harmoni, në vlazrim, me rendiq e të mos zihemi. Mjaftojnë vuaj dhe shumëta dhe tiranit që kemi kaluar, është kohë e mirë dhe Greqisë. Po pi shumë, vla. Po pa, ej, a erdhe pa, e pam. Mu të kishim parë dhe njëra pas tjetës, s'fakt po fituam kohë, kështu që. Si pas të që ditit, po, të lutem, ishte një kryqëzën, ju duke parë nga ana, nga ana greke, po themi. Po, sigurisht që nga ana shqipe, mund të shohë ndryshe. Po, po, ne mund të shohë, ne si gazetarë, kemi drejtë të shohëm nga dy anët. Dhe të drejtën tuaj, po natyrisht që edhe unë e kam këtë mundësi. Dakord. E në total po flasë? Ishte një lëvizje me... Gja. Dikë më kujton kjo. Kjo shprej. Nuk e kupë... Kjo vizit. Sigurisht që kryem... dhe detyrën që të vizitoj bashkëqytetarët e ti dhe të interesohet. E dim se Europa gjendet në fushatën para zgjedhore. Jo, tamam fushatë është e fushatës, fatikisht. Në disa vënde ndodhë pak më përpara dhe pasi ranë edhe vetë kryeministri i Greqisë, sugjeroj që kjo askush nuk arriti që të kuptoj përfshir edhe në këtë kohë. Gjithkush do të kishte dashur që kryeministri i Shqipërisë, pavarësisht se është Rama apo dikush tjetër, të shkonte, të bisedonte me, të kishte edhe një ministër të qeverisë greke në mos vetë kryeministrin, dhe pas asaj të vazhdonin kontaktet. Cjell shqetsimet e komunitetit e emigrantë, aspektet ku mund të përmirësohet statusi tyre dhe kështu me ratë. Se kam kontradiktor në mesajet e veta. Sepse ky Ram
njëherë i friksuar dhe njëherë guximtar. Me një me mbështetur në pasaktësi historike, duke shtrëmbë për emigrantët shqiptar, për një fat që realisht nuk e kanë pasur, sepse, vërtet, shqiptarët jemi me luks, por asnjëherë nuk kanë qenë të leckosur në kuptimin Asnjë herë nuk kanë qenë shërbëtor, kanë qenë të punësuar. Se nga njëra anë ishit shërbëtor. Shqipëria koha që t'ju mbaj juve. Si ka mundësi që një i leckosur dhe shërbëtor të mbaj Shqipërinë ato momente? Besoj se kishte qëllim të qartë. Po cili ishte qëllimi? Dhe se Rama është duke vuajt dhe përpiqet me çdo kusht është sulmiqësia thua ti. Për mund t'ju them, para disa muajsh, përuroi bustin e ish kryeministrit Kostandinit, po. Ministrit aktual. Duke mos e njohur mirë figurën e ti, duke mos e njohur aktivitetin e ti, simbolika do të ishte të ishte biri ti kryeministri aktual. Duke në Greqi. Realizon këtë takim. Dhe rezultatet praktike janë të do të kishte për objektiv një vizitë e tillë, nuk e di se si ishte në kokën e kryeministrit Rama, sepse krahas dobësive dhe pa mundësisë për të kontribuar në përmirësimin e statusit të tyre me një vizitë të këtij lloji, krijoi dhe probleme. Në qoftë se do të shikoni reportazhe midis vet emigrantëve. Unë ju thash herën e kaluar edhe zotërinjve të nderuar se nuk e njohin shumë shqiptare realitetin e emigracionit në Shqipëri, përfshirë dhe Ramën. Do të ishte në nderin në Greqi, të emigracionit shqiptar në Greqi, do të ishte nderuar të kishte në krak kandidatët me origjin shqiptare, emigrant shqiptar që kandiduan në zgjedhjet e vitit 2003 me të gjitha forcat politike. 2003? 2003, 2023. 2023. Dhe me të gjitha forcat politike. Ishin 5 kandidatë, më duket. Më shumë se 5. Më shumë se 5. Do të ishte nderi i tij. Dhe i të gjithë emigracionit. Ka kolegë gazetar me të cilët unë komunikoj në mediat më prestigjioze në Greqi, që janë qinga shefa redaksish dhe derit e korespondent të thjesht. Do të ishte në derin e ti që ti kishte. Dhe në vënd të tyre, preferoj që të marri shpurën nga Shqipëria, vetëm nga një bashki e vogël kufitare në jug të Shqipëris, ishin 160 veta. Që e shoqironi. Një sekundë, Angel. Dhe Gerti ishte një nga një ishte i pjesë shpurës. Pjesë shpurës. Ja ta dëgjoj pak të hapim bisedën. Prit, prit, do vi prapë ty. Do vi prapë ty. Vajë mbaje këtu ku je. Pjesë çetës. Ti ishe pjesë shpurës. E çetës. Jo, e çetës jo, mos e zgjeroj, me shpurës. Çetë. Dhe ishit shumë flagrant ka pushtime, do të ishin mbi 70 gazetar nga Shqipëria. Po. Sa ishin pak a shumë? Nga çdo redaksi kishte dhe televizion dhe gazeta apo jo? Po. Po thuaj se nga gjitha mediat kishte profesor. Pra, avioni me cilën ti ikë me këtë Albanian ishte plot vetëm me gazetar. Po. Po ishte dhe rafi. Jo, aty ku isha unë kishte edhe delegacion. Pra kishin dhe ministra. Ishte dhe Ramsi brenda jo, Ramsi. Edhe Ramsi, edhe bashkëtorë e Ramsi, gjithë bashkë. Ah, në rregull, dakor. Ishit midis 91 vetave që udhëtuat me avion. Po. Dhe pra tjetër, po. Paria. Ishin Paria. Te ke vetëm gazetarë ishin 70 po themur burr. Më duket 91 ishin total në avion. Po mos gabon, 91 96. Po bashkë me Ramsin, me bashkëtorën e Ramsit, me këto bëhen 91, po 70 ishin. Nuk e di, nuk. Nëse çon si ka pra. Pra, për tek tyre që tha Dulja, se duhet ja shikon numrin racional e gjën. Normalisht, një kryeministër, kushdo qoftë ai që ndërmerr një sa thua si për marrje të tillë në një shtet tjetër që nuk është Shqipëria, më kupton? I bie ta ketë shumë për zemër dhe t'japi shumë rëndësi këtij aktiviteti, pra nuk është një gjë e vogël. Unë s'mbaj më ndonjëherë kur Ramsi, kur ka bërë se ai Ramsi bën pafund vizitë ali jashtë. S'mbaj më që të ketë marrë kaq shumë njerëz, valla. Pra do thotë që për Shqipërinë Vangjel, që profesorët nga Ramsi, do apo s'do dikush, ai e përfaqëson valla. Mirë keq ai është. Po padyshim. Ky është një event, me sa duket,
në mendjen e tij dhe në prandaj jemi këtu sot për ta dekriptuar, ai sado mundemi. Mm-hmm. Për kuptuar ore, do të ketë një rëndësi shumë të madhe kjo gjë vëlla. Se unë për shumë nuk e di, a do jetë i njëjti shpur në thonjza në kuptimin jo të keq të fjalës. Mm-hmm. Që Ramsi do ketë dhe në Milano në 26 maj apo në Düsseldorf kur e ka në qershor apo në Londër prapë qershor, pra këtu jemi gjithë kurioz të shohim, do jetë e njëjta i njëjti se thuash mekanizëm preokupim edhe pesh çan. Tani ti Flogert që ishe atje vëlla. Çfarë pe realisht me sytë tu? Sa bukur. E para çfarë pe ti Flogert me sytë tu? Çfarë? Jo, ishte poezinja, se ti mësh, është kur fillojnë batutat, të pëlqejnë batutat e tua. Po nuk pëlqejnë fare më. Po nuk pëlqejnë fare më kjo mu. Jo, ishte hajde. Ishte shumë shtërruese ajo që thënë. Na tregu emocione, Flogert, lutem nga vendi, çfarë? Po çanë njerëzit, po dridheshin, doni të takonin, se unë shumë jam i bindur që aty shumica e njerëzve ishin në sallë, jo nga ata që kishin marrë nga Shqipëria. Ata që jeton atje. Unë i bëjmë e ziprisin të bënin minimumi... Ta ishin më të emocionuar. Minimumi një selfie. Këta që shëqëroni ishin më të emocionuar. Ata këshin nalë se këshin detyrë, vla. Kujdes se të duanë para shefit. U, atë a i ku është këtë, dhe dëreqen, e mojë vesh, a i fjerit, direktori teatrit. Direkt. Direktori teatrit është një njohur im, është babaj i shoku tim, Klajdi është super, super burr, super njeri. Babaj apo shoku? Klajdi Margo është babaj i shoku tim. A pse Klajdi që? Po e kam pasur edhe mësues. Ai që ka që ishte në video që thoshte që por të pakën fieri këtu aty. Të pakën bëri diçka që po jap dorëheqjen sepse e kam gabuar e gjitha. Pra, po jap dorëheqjen sepse u përdora politikisht. E ka dhënë Klajdi. Kanë qenë edhe shumë tjerë, mesazhin moral e dha. Pra Klajdi mund bënte edhe atë gjën tjetër që unë nuk e di, ma kanë montuar e gjitha. Nuk u mor me kundra akuza, me akuza, mbajti për gjithë. Mbajti për gjithë oficiale. Kryetari i partisë, kryetari i partisë i kujt ishte ai kryetari i partisë? Bashkiaku i Librazhdit. Po i Librazhdit. Ka i pretendim që ja ka montuar. Kur njëri ka thënë 7000, ka thënë që do jenë brenda 7000, jo kemi ardhur nga Librazhdi 7000 dhe bën sens se me ardh 7000 veta nga Librazhdi. Bosha ti Librazhdi. Jo Librazhdi, po i bi dhe gjysma e Elbasanit niset prandaj, kështu që kjo bën sens, po nuk ka rëndësi. Flogert, për të qenë ti korrekt deri në fund, sipas teje, sa ishte numri i të ardhurve nga Shqipëria, e të ikurve nga Shqipëria për këtë? Nuk e di, kam parë atë emisionin investigativ, ai numëronte, kishte kap autobuzat në një parkim atje. Mm. Unë nuk pash targat e autobuzëve, do doja të shifja të gjitha që ishin autobuza me targa shqiptare, ç'është e vërteta, por nuk kishin mbi 20 autobuza, 1000 veta, 2000 veta, thuaj sa duash. Po edhe në qofë se e kanë bërë, që dukshëm, nuk është e keqe, jo. Por mua s'ka asnjë problem, nuk ka asnjë pyetje. Edhe nëse e kanë bërë, ata njerëz kanë mbetur jashtë se brenda ata që ishin aty kishin shkuar që në orën 9, se ne u nisëm vonë. Ne u vonuam. Atë ne ishte jashtë e brenda Në Greqi ka minimumi 500.000 shqiptar. Nuk është kjo mendim, as që shkoj 1% aty. Po pra, do frik që nuk do mbushet vëlla. Prandaj të marrë. Ka rëndësi tani të flasim pak për gjën. Shumë të mund, nëse është për tyrën. Vëlla me 1000 veta, do ishte e thjesht. Po salla ishte me minimumi 6000 ajo brenda atje. Salla ishte në moment fundit nuk po lejoheshte që të vendohet prefekt 1900. 6200 më tha mua. Whatever, do të di katër. Sa është në formë stadiumi. Po, po, po. Ishte vend skena dhe ishte pre, nuk mund të flasim për kapacitetin e plot. Ose atje bënim një krim, domethënë pinim një cigare dhe treta diçka e tillë. Si një stadium, pra 4000 veta kanë qenë brenda realisht. Diçka. Ajo që Evangeli thotë, nuk po ti ishte bërë mirë që u bë, shumë mirë që u bë, se kriminalisti ka det, po pse se bëri normalisht, pra pse duhej ky ton kaq i madh nacionalist dhe mendoj... pastaj edhe një lloj sulmësie që ai bënte mirë. E para kjo vizit me ne në ta situat kur Rama ka shkuar. Po që tha atëre që Kosova është. Po, dhe Kosova do të një. Shkonte të thoshte në gjë të tillë, sepse ne s'kemi probleme të tilla me Greqinë, por ai përmendi temat, po. Patjetër un po
dhe bëri shumë mirë, po do dalë, do dalë aty, do dalë. Ti dil shpejt. Oj. Ai zotria na e një kryeministri me komunitetin shqiptar e kësaj natyre që ai to me Vangjelin, ai mund ta bëj e kështu me radhë. E dyta, 12 maj, ishte paragjykimi. Na provokoi. Dhe sens bënte se 12 din 12 maj është arrestuar Beleri. Arrestuar Beleri një vit më përpara. Ministri e ka bërë qëllimisht Arjan. Vajtin atje në datë 12 maj, sepse sipas verifikimeve që un kam bërë për shkak ka qënë në të njëtën datë me 1900 i marë. Për një sekonda, një sekonda, tu ka në vërë përshërim. Së është e vërë. Shtu... Në imam i shtaj që ka arën të torë, vetëm të rëtërim... Jo, ka... Thu është datën, cila... Përkohë që me këtë datë? Jo, jo. Po, sep, po e, e shef Sebi, nuk ka rënsi, por... Shpejt se të lutëm se në duhet tani. Po, po, e them unë, po, nuk... Edhe pse disa teori thonë që po i këthen të reston. Rama ka shkuar në qëfë se e ke datën thuajse. Kur, kur ka zbarkuar ai Spiroja në... E... Spiro Milo i Marës. Ma gjeshi pa... Dakor, tani... E më të gjeshi sebi. Ti gjeshi sebi këto. 22 vjetori, kujt vjetë, shive qiko. Tani, e drama ka shkuar në datë 12. Ramsi ka shkuar në datë 12 për të dhënë mesajin e... Dhe në momentin që flasim, Shqipëria është trajtuar si vëndi që keq trajtuar. Jetin e këshu me radhë. Dhe Rama shkoj në Athinë dhe tërsisht Europian. Fjalim që ti përmëndi, nuk bëri në... Ligji luftës? Ligji luftës. Pensionet, dokumentat, këto janë ato që i shqetësojnë shqiptarët. Nacionalist Europian. A, ti po patriot, jo nacionalist. Jo nacionalist, absolutisht. Ja një... Shpetë, më rësit më thua i thelbin. Mua mu duk një retorik, pa përmbajtë dhe pa një qëllim. Se? Sepse mu duk në kuadrë dhe... Për ta mistifikuar vete, duke luajtu... Zotit Dula, në qëllëse me vërtet dëshkonte dhe për të dhëndi mesaj dhe për takuar... qytetar shqiptar, duhet merte me vete, ose duhet t'i kishtë eftuar, vend që sfton të Noizin me muzikën rap dhe era rusin, mund sfton të ata intelektual që jetojnë në shtetin grek, që janë pjesmarës në jetën publike greke, qofshin politik, qofshin në botën e medjes, qofshin në botën e universiteteve, se ka shumë, që janë profesor, dhe që japin kontribute, dhe kjo është një vlerë për shtetin shqiptar, në vend që të merte Noizin me këngët ku dëgjohen, bardha e shile, 100 kile, etj. Jo, më ishte, Noizi ishte 3 minuta, era rusi ishte 3 minuta. Dakor, 3 minuta. Dakor, te janë karemi, karemi për të. Ka një simbolik, pra, ka një simbolik. Simbolik, simbolika, simbolika e dur. Për trinj, është ka bukur si Rama, është simbolik zeza, është shumë e bukur. Jo, jo, po nuk flet dot me rojen e mullirit për nat vjerrës, e kam parim. Dakor, dakor, po mua vajti atje shumë duket. Jo, atje, atje. Vajti atje. Nëse, unë prandaj kam bërë sukses apo Ramës, po them për ty, ti je në kuadër profesionist. Po dalta përfundoj prap. O Marsi, jo poshtë brezit, po. Jo s'është poshtë brezit, do s'o thash për ty, më thënë për Ramën, vajti atje. Po i po Marsit tani budallallë që vajti atje. Po fare çfarë tha? Po jo më është fillon dalldis nga këto. Po dakor, na duket ty. Nuk më duket dalldia në dalldis, nuk për është budallallok me brir. Pa, çfarë ta gjë bashkë thella, po nuk ka nevojë. Po mos e përsërit më vazhdo. Vajti Ramën pas atje, më duket sikur është prej natës së vjetër shkoi flemë mullixhiun. Nëse. Po se kuptova ku ishte personali ato që u mërzit. Po, nuk ka e Ramës pra, ky është problemi. Nëse ishte keq kuptim më. Ai ndeshte. Ishte ishte me vërtetë. Po tani nuk po kuptoj. Po ti nuk e kupton më. Kuptove se kujtove se ata është personal. Unë them për Ramën, për shkak se nuk e pritën, atë u detyruat bënte këtë lloj lëvizje. Okej, okej. Ishte gjë diplomatike, po dakor, më thënë, nëse ti ke atë negativitet që shoh se ka dhe mëra shumë se ti sot përveç Flogertit, askush nuk thotë që është sukses. Unë jam detyruar sot të jem me Flogertin. Si bie dieni Vangjeli, nuk e di çdo thot Gashi, me ise
Mos para gjuko, mos para gjuko sonte. Nuk jam minoritet sonte. Nuk je? Jo. O qar, të lutem ta përfundoj. Thashtë të mbroja unë. O qar, të lutem ta përfundoj. Unë merem me qfa është gjanë vetë vete me esencën. Nuk merem me funksionalizmin. Qar funksion në sjellë? Në esencë, kishte përmbajte? Nuk kishte. Kishte një qëllimësi politike. Kishte qëllimësi personale. Të lutem ta përfundoj. Kishte qëllimësi personale. Dhe mua më duk një shënjim, po nuk më duk, pra nuk arriti diçka në fund. Po pse duke gjë e vogël të kjo të ngrësh zemrat pesh një komuniteti? Të ti bëjnë të ndjenë krenar. Në çfarë ngriti zemrat pesh? Pse se ju kujtoni, jo kam thënë njëri, ju kujtoni se njeriu ka nevojë vetëm të hajë, të pijë, të edhe shkojë në tualet. Nuk të duket. Nevojë për ideale, një sekond, për një ëndër. Ka nevojë. Kur mos realizoft? Po është një ëndër. Një sekond, një sekond. Ti zoti çani këtë që sapo thatë? Po shpend. Edhe një herë pra, unë di që nga. Cila është ëndra? Ëndra. Që një ditë ne të marrim pjesën më të madhe të territorit Greqisë, vëlla. Një sekond. Ja kjo është ëndra. E para fare. Ta pushtojmë Greqinë. Pra me se ne kanë marrë territoret. Ja kjo është ëndra. E bëjmë do të. Hajde, e bëjmë do të jepi zotri. E bëjmë do të. Ta marrim. Do t'ju shpjegoj. Ta marrim. Ja kjo është. Dhe Edi Rama, vëlla, prandaj do një histori. Se ka mbjell, po mbjell një far, po i thosh shqiptarëve, mjaft më. U konzervuat njerëz të vegjël, ju jeni po kaq të fuqishëm sa grekët dhe madje më të fuqishëm se ta, tani është momenti hajti bijem. Kur them tani, do të thon pak më vonë. Dhe kthe e thotë jo si Edi Rama kryeminist i Shqipërisë, po si Edi Rama me aleat shumë të fuqishëm Erdoganin zotri, është Turqia e dytë Edi Rama. Vetëm një felitë. Si ju fisi kshu au ju, të marr një pjesë nga sentenca. Kush Edi Rama? Është Erdogani vëlla. Erdogani i Ballkanit. Marr një pjesë nga sentenca dhe them se është lë propagandistike, ai përmendi se si kanë qenë shqiptarët. Fa, nëse pata një moment ua pasë problem, po e pashëm. E vura veten në vend të tij dhe thashëm vetëm unë ç'do bëja. Po ta vëmë rreth, foli për shqiptarët në një projekcion 20-30 vjeçar si kanë qenë para 30 vjetësh janë sot. Ore, ma projektojnë të ardhmen valla. Prit, po më mirë me të shkuarën që të kuptojmë të ardhmen. Po tani e morën vetë shkuarën. Ku ka qenë pjesëmarrja e politikës së Ramës? Nëse është ashtu, pavarësisht ose mendoj se është ashtu se kemi të afërm që jetojnë në Greqi. Atë ku ka qenë merita e tij që një shqiptar pas ka evoluar nga deri që trajtojnë atë lloj forme? Po ka thënë herë Lul Basha që Greqia do të heqë ligjin e luftës. Po jo, më ky është thelbi, pse i bim nga Kina ne tu bë filozofi. Ore, real politik. Filozofia është mendim, vëllat. Po mendim. Se me bë filozofi do të thotë se të mendojmë. Ti s'do të mendosh. O, ka blen mendoj. Ja thot flokë. Po je tu tall tani apo? Çfarë akti bëri? Do të bëjmë filozofi aktin. Po vëlla, Lul Basha. Ligjin e luftës. Do dalit thotë që Greqia do të heqë ligjin e luftës apo do flejmë sërish me rojen e mullirit. Di çan pëlqen, di çan pëlqen mua që vazhdojmë flokë me rojen. Ja prit prisë. Ja përgjigjet, mua pëlqen që gjithmonë lëvizet e Ramës, Flogerti projekton në kuadër me lëvizet që bën Basha. Sepse ka nevojë ta bëjnë raport. Jo, më po është opozita. Jo, më opozita. Berisha, më fal Basha se Basha s'ka valencë politike, s'ka faj. Basha është nul. Prandaj ti e përmend në moment. Po mos ke valencë, do e përmendë çdo moment. Po unë po dua të respektoj mos ti ja zë Basha të flasë për këtë. Po nuk ka nevojë Basha as prezantim tim as për të. Ka 20 minuta, marsi mbyllë. Unë thash. Por ti nuk ka asnjë lloj suksesi. Është thjesht lëvizje pa qëllimsi, thash. Nuk ka sukses. Është Heraklitit ajo, po. Është Heraklitit ajo, lëvizja që s'ka qëllimi asgjë. Po. Gash. Ti e di që unë e dashuroj mbretërinë, kështu si thoj dashuroj edhe mbretën. E kemi thënë ato. Mua më bë shumë qefi që neve po kedhim hapat e krijimit një perandorie të re, po e projektoj për 50 vitet, për 60 vitet. Duhet perandoria shqiptare me kryeqendër Tiranën, po me disa oligopole tjera. Po sigurisht, provincat. Disa provinca. Athina për shumë do jetë një nga provincat. Athina do jetë si Kartagjena. Do thënë, në momentin që neve do ta marrim projekcionin e perandorisë, do t'i hedhim krip që mos mbi më asnjë lloj gjoje atje. Jo, po ndodh valla. Dhe tani ta lëm pak satirën. Emocionohem. Ta lëm pak satirën. Nuk është se kishet pa vërteta, në fjalime po bëj analista një racionale. Nuk ishet se kishet shumë pa vërteta, po. Një. Sepse, okej, okay, që ka pasur probleme me jetesën e një pjesët emigrantëve shqiptar në shtetin grek, në fillimet e pluralizmit. Në 90, po? Dhe kjo justifikohet jo vetëm për faj të ksenofobisë greke, po varet edhe nga frustracioni seksual mendor që ka pasur shoqëria shqiptare nga një izolim 45 vjeçar, që është e pritshme. Edhe policia greke në atë kohë duhet thënë nuk ka qenë shumë korrekte. Edhe policia, politi. Edhe policia greke. Kjo është vërtet që pranon dhe dulja të gjithë. Edhe policia greke, edhe policia greke nuk është se ka qenë në lartësinë e një vendi. Dhe ajo ka krijuar një mbledh të papartë të shumë njerëz. E një vend europian. Shqiptarët e Greqisë duan apo s'duan, e kanë ngritur jetën atje dhe po investojnë në shtetin grek. Grekët i japin dyert. Absolutisht edhe kjo. Në 90-të grekët janë dyert, i futën në shtëpi. Grekët, italianët, edhe shumë vende tjera ale. Italianët i qelluan dhe me anije i vran. Pa kërcënim. Jo, po do ta themi, janë fakte historike këto. Nuk e di ta. Grekët nuk ditë të kenë vrarë njerëz. Nuk di. Mund të kenë rraur ndonjëri që ka ikur kështu, por nuk kanë vrarë njerëz. Çane,
Mund të ke rrahur, pra mund të jenë sjell keq, ushtria, policia, ju kapin kufi. Unë nuk hyj tek ata. Po pse syn ti, sepse ti je njëri që merresh me fakte. Jo, nuk po hyj tek historinë e do apo jo? Po të më lësh ta përfundoj, do ma kuptosh që nuk do ta nisja fjalinë ashtu siç doje ti ta përfundoja. Jo, jo, më fal. Pra, unë nuk hyj tek ata lloj persona që thëm neve jemi më të mirët, ata janë më të këqinj, apo ata janë shumë më të mirë se ne jemi të këqinj. Si futen fare. Pra, ka pasur raste që edhe kemi vjedhur, kemi vajtur në Greqi dhe kemi vjedhur shtëpitë. E prerdhë ato të prerë. Ja u kemi thyer besimin, ja u i kemi cënuar dhe nder, ka shqiptar që i kanë cënuar dhe nder dhe familjat e gjitha. Siç ka dhe grek, cilët i kanë rrahur, janë vrarë nëpër kur kalonin malin gjitha me justifikimin. Kto dihen, mo dihen këto. Siç edhe Italia. Kto dihen. Pyetja ime kryesore është, nuk merrem fare as me pjesën e atyre gazetarëve që kanë vajtur sepse në fund ditës Flogerti që është miku im, vllai im. Kemi shok Moçili ka. Shoku im ka vajtur po kryen detyrën do raportoj si ka vajtur X, Y, Z, Beta. As ata lloj njerëz që e ndjejnë veten të lidhur me kryeministrin që po për të atakuar, as ata të shqiptarët e Greqisë donin vendin ta takonin. Pyetja ime është shumë e thjeshtë dhe drejt për drejt për zotin Rama. Pas këtij fjalimi. Jetesa e shqiptarëve të Greqisë, si është përmirësuar? Në qoftë se është përmirësuar, ose si do përmirësohet? Unë e kam i përgjigje, me që se kemi ramësi. Po, ma thuaj pak, lutëm. Me një fjali vetë. Po, me një fjali që ta bëjmë një dialog të vogël. Po, unë them, që humanët, dhe kjo ka lidhje me këtë që po ndodh tani, historikisht, pra përveç ushqimit, pjesë materiale që ka nevoj, për të mbijetuar, ose për tjetuar, ose për tjetuar në luks, varet se si e, pa një ëndër të voskël, sa do të vogël, pa një ideal, pa një gjë që nuk e prek dot, nuk ron dot. Humani nuk ron dot, pra ka nevoj për një projektim, për një ëndër, pra a do arrit do të realizoj ëndrën time? Ramsi pu për poshtë, me dimin tim, ti krijoj atyre një ëndër për të ardhmen. Atëra. Mendoj unë. Atëra. Mund të jem totalisht gabim. Kjo është futuriste, nuk di e ke gabim. Themi ka hap punë vetës për shembull shpend. Po pse futuriste se secili nga ne në jetë, se ne nuk rrahim fikse materia. Është futuriste. Unë për shembull e shikoj Ramsin, unë kam drejtën për ta parë dhe kam shprehur gjithmonë e shikoj se një politikan makiavelist. Pra që do thotë ai e për llogarit çfarë do llogjoje. Pra që janë rregull. Për mua ai është fillimi i fushatës, pra fushata e tij ka nisur motorët në mënyrë të përbindshme. 12 maj ishte me qëllim apo jo sepse Flogerit. Me qëllim nuk di ai ka nuk e ka. Me qëllim. Ai ishte simbolik. Për mesazhin e kundër. Jo. Domethënë për mua simbolik. Për mua si shpend gashe, për mua si shpend gashe. Burgu të vi këtu dhe të bëj namë. Jo, unë të vi këtu dhe të them që jam për paqe, jo për luftë, siç ti po thua. Për mua si shpend gashe. Hipokritë thon mediat greke, unë s'e marr. Për mua si shpend gashe. Jo, e thon ata që flenë me ato të mullixhiut, ta thash deri. Shumë mendoj. Për mua si shpend gashe është në mos nuk është e deklaruar hapur fare nga Rama, për mua si qytetar, si studius, data nuk mund ta shmang dot korrespondencën e datës. Pra që është i provokim, është i provokim. E dyta, ka nisur motorët, e thashkët. E treta, kjo e ka hequr gjithë vëmendjen nga 5D-ja dhe nga inceneratorët. Pra, ky zotria e ka çfarë do lloj gjëje për të mbyllur këtë lloj llumi korrupsioni që është bërë në Shqipëri. Dhe si mund ta bëj duke shitur aureolën perandorake? Dhe di ta bëj më mirë sepse shumë i zoti për ta bërë. Është unë pastaj jam tek ajo pjesa. Nuk e ka timo, ai do të shfrytëzoj. Berisha nuk e ka bërë këtë. Asnjë lloj lideri tjetër nuk e ka bërë. Duke ismaj që marr i kompleta. Tani pjesa tjetër. Edhe fundit fare është e mbyllim me Naim Frashën. Prap të rilindasi. E tha dhe në greqisht, pra, në qofë se ti shkon atje dhe do të regosh një loj supremacie që unë të vitë ju këtu, është si puna e një fëmije i cili të bën presion deri në momentin që vjen atakohet fizikisht me ty dhe kur e shikon që ti nga largë, nga projekcioni geometrik, i duke shumë i vogël, po kur ai të afrohet, është një shkëmbi matë, të zjatë dorën. Edhe i tha, qirja mi qotajgjës, përshëndet, qirje Miçotaqis, përshëndet shumë me vargjet e Naim Frashit. Pra një përulësi, që ose majet presionin lartë, ke artu ligjit luftës 2, qamët tjera, pashka se këtu... Për jashtë të njëre tjetër më shpërë? Për qështë e në qamës fole, i tha duf që një qitë mirë. Jo, thaj, si në një film të vjetër, thaj, me simbolika. Që bëjnë në shekullit, për lere tani. Tani ideja është, dalimi mes nacionalistëve... Gjunaj se përmëndi, ata e lidhën me operacionin fshesa, sa ty u bazuaj. Mi, po nga fshesa ta kjo se na kujtonte një film. Jo, pra, si një film të tjetër. Nuk është e njëjta gjë. Pse? Nuk është, sepse nëse Rama prezumon që çamët kanë qenë tokat e tyre autoktone, ai mund të quhet dëmbim, sepse i ke larguar nga prona e vet. Në 2000-shin ti ishe një emigrant në një shtet tjetër. Po se pra të mëte për një shekullin më dha. Ta foli për çamët, kur tha dëbimet nga Greqia e Veriut. E tha literalisht, jo. Po se ka mori me radhë, fshesat një... Vetëm një fjali, çanë, të lutëm. O shpejnë, vetëm një fjali.
Me qenë se ishte fshinësi e mirë, pse s'pam për shembull një flamur grek, bashkë ata shqiptarët? Ishte, pash, ishte. Në ekran nuk doli gjë. Në ekran nuk doli gjë. Ka vetëm një, nëse ka simbolik se nuk e kam thënë sot në tre studio, në tre ishim bashkë me tre kalojt evangjelit, lutem se nuk kam. Në tre studio që kam qenë nuk e kam thënë vetëm për ta thënë këtu. Jo. Te flamuri i madh shqiptar kishe anash shtiz dy flamuj. Flamurin e Europës dhe flamurin grek. Po ku te skena thotë? Mbrapa shpinës. Mbrapa Ramsit. Po nuk del për në asnjë vend. Nuk e di unë ndriçimin. Po them ç'a doli video valla tani. Tashi, po tani, tani mos më beso, unë ti të besoj më. Unë isha aty, problemi është që sot po je në media ekziston, po nuk je në. A duhet të ishte edhe atje në turm? Jam dakord me ju, po. Si ishte edhe çudi e madhe po ta luam. Nuk është tokë ndaluar, se po e trajtojmë si tokë ndaluar. Them me diçka tjetër përveç me sa murit, edhe një fjali ka, një fjali. Do jo tani kemë. Ligjin e Lebi bëri në kërkim për atë që thamë. Nuk e di pra, o Marsi, të lutem. Dakord. Ti e di që prist. Një fjali, që se ke një fjali vetëm, lutem. Edhe kjo pjesë e ligjit të luftës, më ne jemi të dy vende që jemi pjesë anëtare të NATO-s, nuk ka sens. Tjetër është çështja administrative do jo, pra, do të zgjidhet situata, ajo që për ata është edhe juristë të burr. Nuk është drama, nuk është në fletore zyrtare çfarë është zgjidhur. Dakor, po jo më lutem. Ku dy vende janë pjesë për ata anëtarë dhe juristë të NATO-s, nuk ka mundësi të ligjit luftës. Letjo, mos isni një kohë. Lufi disa agresion. Letjo, po më thotë mos isni një kohë sepse mbi vendos. Ne dimë valla, po janë dy vende që janë pjesë anëtare të NATO-s. Please sir, please. Mos isni një kohë se mbi vendosemi thotë letjo. Dakor. Sebastian para të kaloj Durrës. Sa më shpejt lutem. Për ato korrespondencat e mia kishte në 22 vjetor 1914 doli gjë? Jo, nuk më doli gjë. Ata jemi bie, jemi një Prit. Shekull pas masakrave të grekëve, të andartëve në jug të Shqipërisë. Flitet për një bilanc që më nga masakra e Panaritit dhe në përfshatra të tjerë të jugut, për një bilanc 30 apo 40.000 të vrarë, po flasim për luftën e parë. Kush ka vrarë kë? Luftën e parë ballkanike, pra grekët ishin me formacione shtetërore dhe është hyrja në jugun e Shqipërisë. Po flasim. Çfarë viti po flet pra? 1914. Atë vit. Pra është 100 vjetori i kësaj. Flasim edhe për 100 vjetorin e protokollit të Korfuzit, ku shfaqet për herë të parë me letra pretendimi me megalidhes greke për të shtyrë territoret e veta në Epir, në jugun e Shqipërisë, dhe sa për të kthyer tek diskutimi tek ajo që tha kryeministri Edi Rama në Athinë. Ramsi i themi shkurt në këtu. Po. Po unë e di që ti situata e njerëzit. Do doja që spari të definoj se ç'është nacionalizmi për çështjen shqiptare, pastaj të themi a ishte nacionalist apo jo. Sot që flasim, nacionalizmi shqiptar dhe çështja shqiptare ka në primaci avancimin e interesit të Kosovës për të bërë shtet. Greqia nuk e njeh shtetin e Kosovës dhe kësaj unë mendoj se primare në diplomacinë shqiptare është që të njihet shtetësia e Kosovës, pavarësia e saj, të futet në OKB dhe diplomacia duhet të funksionojë. Të flasim sipas teje, unë dua të di njëherë qendrimi jot, që qendrimi i Ramsit. Të flasim si diplomat dhe të veprojmë si patriot. Ajo që tha Rama, e majta shqiptare ka dy qasje, qasjen revolucionare dhe qasjen kombëtariste. Te qasja revolucionare, fjalimi i Ramës në llojin e Fanolit apo në llojin e Qemal Stafës është ndryshe nga e majta socialdemokrate e Midat Frashrit apo e Musineko Kalarit. Në krahun tjetër, ajo që ne duhet shohim, kryeministri Rama tha zhelan me të leckosur që erdhën në Greqi. Ajo që duhet themi, ai që rrin katë 8 dhe i flet hënës atje, bashkë me këtë tjetrin këtu, ai që bëri 7501 me partinë e këtij dhe në krahun tjetër, ky person që sot bën ligjin për investime strategjike, që i merr pronën qytetarëve shqiptar, dhe të cilët shkojnë dhe degdisen në çdo pikë dhe në çdo vend të perëndimit, sot shkon dhe i takon dhe thotë unë jam përfaqësuesi juaj. Tani kjo ka një lloj hipokrizie brenda. Sado emocionale dhe e bukur ishte ai fjalim që na pëlqeu, mua m'pëlqeu shumë. Por kur e thot një person i cili e detyron popullin e tij që të ikë, i cili e merr në 2013-ën me 2.8 milion banorë dhe tani nuk dim një census se sa banor janë dhe na thot që kjo që po ndodh në këtë moment është liria e lëvizjes, tani kjo ka një lloj hipokrizie brenda. Unë e kuptoj që kryeministri im ka qejf që gjithmonë të jetë i pari që e bën diçka, thot diçka në Beograd apo thot diçka tjetër. Cila është vlera e të thënit në Londër që ju na ndat në 13-ën? Cila është vlera e të thënit në Itali që ju në 39-ën ju na pushtuat, sepse po nga Italia ky person po merr emigrantët. Po në krahun tjetër. Jo, thot thua? Po edhe mund t'ja thot, po puna është cila është vlera e kësaj lloj gjëje. Po në krahun tjetër, dhe nëse shkon në Londër. Janë kontekste të ndryshme. Sot që flasim, dakord, po sot Londër. Unë kuptoj që fjalimi është historik, por duhet t'rregohemi gjakftot për të parë. Jo, unë nuk po them fjalim historik. Për të parë çfarë vjen nesër. Takimi është i rëndësishëm. Dhe për ta përmbyllur, për ta përmbyllur në fund. Po flasim për kryeministrin e Shqipërisë, i cili mbajti një fjalim të mrekullueshëm në Greqi,
ku përmendi operacionin fshesa të Greqisë, ndaj rreth 750 emigrantëve shqiptar, të cilët kishin shkuar për të punuar në Greqi në korrik të 93-shit, dhe personi i cili e kreu këtë operacion, Kostandin Micotakis, ishte kryeministri aso kohë dhe ky Ingrid i Bust. Pra ky është kryeministri Edi Rama sipas meje. Dhe i ka bërë një ftesë opozitës që të angazhohet dhe opozita për diasporën shqiptare, sepse ajo diaspor është e të gjithë shqiptarve, nuk është thjesht tribale e partisë shtet, dhe duhet thënë që gjërat duhet të shkojnë në vendin e tyre, disa gjërat duhen thënë, edhe ata greket atje ta kuptojnë që ne nuk jemi si në 90-ën, dhe në krahun tjetër, unë mendoj se është e rëndësishme që të mos nxehen dhe të mos shkojnë kokat e nxehta për të shkuar këtyre çështjeve sa më gjatë nxehtësisht që t'jetë mund. Unë them që duhet nxehen, se vetëm ashtu pastaj mund t'i bëj vetëm një pyetje Vangjelit. Po para si të pyetje jo, po të garantoj se do më jep një kohë. Jo, pyetja është e shkurtër. Jo, tani vetëm tikë kohë. Po çfarë lajme që në 31 maj Micotakis do bëj një takim elektoral në Imar me gjithë minoritetet e gjithë qyteteve bashkive minoritare. Qofse ke informacion. Nuk e kam një informacion të tillë. Ti je për ta konfirmuar se po qarkullon si lajm në. Për punën e emrave, më vjen mesazh shumë interesant, se jo po diskutohet tani që po i ndroi dhe emrat, u ndrua shqiptar ndruan emrat tha Rama, ti u detyruan ndroni emra këto. Gjithë kusht e vërtet fatikisht fare. Jo, i kanë ndruar emrat shqiptarët. Më fal. I kanë ndruar vet, nuk ja kanë detyruar njerëzit. Ndërkohë mua më thon sot nuk na japin leje kalimi njerëz të mit që punojnë me transport mallrash Athinë kështu me radh dhe na thon literalisht është pse është belej në burg. Da, kemi nga këto, ka për herë nga këto. Në Itali për shumë Gjergjit i thonë Giorgio, shpëtimit shqiptari i thonë Salvador, ëngjëllit i thonë Angelo, bujarit i thonë Gennaro. E tjere tjere, po nuk i thot gjë njëri për Itali. Bujarit Generoso. Generoso, Generoso, po. Po për Itali nuk thot njëri gjë që dhije madhe. Po mua se mund bëhet emri, shpend, bërdi. Bërdi me siguri. Vangjel, kjo është moment jo pas i dëgjove dhe gjithë. Jo, pas i dëgjove dhe gjithë. Dakord, unë do përpiqem të bëj një përmbledhje. Ndërkoj që Ledio ndryshon dhe titullin. Ledio, kemë dhe i titull tjetër atje, të dytë, po Ramsi në Athinë, mund të aplasër. Sa më shkurtimisht, në lidhje me emrat, së pari,